Po, për më votu jem ardhë, do pas kallzoj drejt Albin Kurtin. Albin Kurti. Po, vallaj, ai zemra kombit shqiptar është, për menimin tem. Pas 15 vjet jem në Gjermani, emnin e kom Ram Pudrim Qaku, komunës Pejës, e i kom hi aeroplanit, jem ardhë. Tash pe një e pi një kafe, inshallah na fiton. A po ta me mena që prej diasporës na rrnojmë që thojnë? Pa i qyre neve për na akuzojnë goxha për diaspora, diaspora, veç unë tash pas 15 vjet i bëjnë. Krej qa kom pas të holla i kom pru në Kosovë, nuk i kom lanë na për anej kënej. E menimi jam pa diasporën në Kosovë as sot gjallësish. E për që ato 100 euro? A e ka bo mirë që ne i ka që? Qyre tash edhe e, këta mu që pa ma merë menja, veç me, gjithkush menimin e vetë, të për këtu 100 euro për thujnë, adin, Albini e ka vetëm për vota. E mu s'ma merë menja se veç për vota. Veç për vota, jo, se mu Albini jo 100 po dhe 1000 me dhonë s'mund më mble. As mu ma ndryshue kuj du m'ja dhonë votën, unë me qafe me kryj Albin Kurtit, edhe me krejt familjen. A po ja me menja që kanë me fitu si vjetë, se Jo, ata me fitu 100%, po tash në, po, çka thu ti, 70% gëzur, ajo 100%. Po, a pet për qonë këta, s'po mujnë prezidentin me zgjedhë në komfort mirë.